Një dit pas tragedisë i marës, në Saram dhe Ksamil nuk shien jet ski apo skafe duke lëvizur me shpejtësi pranë brigjeve. Por ajo çka konstatohet lehtësisht, është prania një stacioni, ku jepen jet ski me qira në mes të plazhit të Ksamilit ku ponotojnë pushuesit. Mungojnë bovat dhe litarët që kufizojnë hapësirën e plazhit nga korridori, ku duhet të kalojnë mjetet lundruese, që është detyrim ligjor i subjektit që menaxhon plazhin privat. Aktualisht në Sarand, janë të regjistruara pranë kapitenerisë së portit 23 jet ski, 98 mjete të tjera lundruese familjare dhe 18 anije turistike. Report televizion nga kryer vëzhgimet në vijën bregdetare Vlorë Rikum, ku ndodhen 4 stacione të licencuara nga Bashkia e Vlorës për qëndrimin e mjeteve lundruese. Janë përcaktuar 10 korridore për hyrje-daljet në breg, por pjesa më e madhe e operatorëve turistik si dhe individ funksionojnë jashtë këtyre korridoreve. Vjet re qartë mungesa e kufizimeve me bova dhe litar në disa plazhe private. Po, deri dje po. Jep këto afër që i mundi. Motorët e ujit, të vim me kjek. Pa, tjetër, duhet këtë, tu duhet mori masë e bashkia. Për mua, duhet në banë ato distancës, se nësi dihon më rrugë, duhet në banë distancës, sepse këtu duhet këtë i vijë kufitare, ku janë plazhisë dhe ku duhet kalojnë ata. Se nuk ka, eh? Ikin me shpeqie. Duhet jenë më të kujdeshëm, se ja, si ndodhë ajo e i marës. Në plazhin e Shënqinit ka vetëm një vend qëndrimi të përcaktuar nga policia kufitare dhe bashkia e Lezhës për mjetet e lundrimit, afër skalierës së portit. Është ruajtur distanca prej 100 metrash, si dhe sinjalistika me bova e litar, gjatë vëzhgimit të Report Televizion, pam se pushuesit notojnë brënda hapësirës për mjetet e lundrimit. Një dit pas tragedis, skafet nuk shien pranë bregut, por pushuesit thonë se çdo dit tjetër, lëvizjet e tyre janë shqetësuese për shkak se kryejnë manovra të rezikshme pranë bregut. Ka raste që si respektojnë rregullat, a? Po shumë raste ka, vit i kaluar, ma shumë i kam respektuar, si jetë, po më dohë si jetë, për sigur i kam... Janë shumë të rezikshme. Ashtë e frikshme? Shumë e frikshme. Shumë e frikshme. Po janë përgëtu si regullë i plajë Shëngjiri, po si vjetë nuk ka pas për vakile e kaqë të frikshme, kaqë të rezikshme. Ngjarja tragjike ka vënë në lëvizje policinë kufitare. Gjatë xhirimeve të Report Televizion në Shëngjin dhe Radhim, konstatojmë bllokimin e disa motorëve të ujit.